Organizat criminale. Jo, përgjithësia është individuale. Qoftë brenda organizatës kriminale. Ajo është. Qoftë brenda organizatës kriminale. Pa diskutim. Qoftë për mua ata janë gjithmonë thashë në fillim, kanë organizatë kriminale. 15 persona kanë kryer një vepër, tre vepra penale, fal. Me dëm 500 milionë, 400 milionë euro. Nuk kam organizatë kriminale se ne s'kem pasur Shqipëri me këtë kaj. Pra, kjo është diskutim shumë i rëndësishëm, kjo që thoni ju. Pra, kjo është një parim që edhe unë kam vështirë të jap një përgjigje, të jem i sinqertë shteruese, sepse edhe mua gjatë kohës un kam punuar si prokuror, më ka rastisur të diskutoj ose të ato çështje të tilla, po jo të vendim çka me vendim këshillit, po vendimarrje të këshillit bashkia. Se njëta më njëti po. Domethënë raste të krahasueshme janë, nuk po themi se janë të krahasueshme. Por a ka përgjegjësi këshilli bashkiak për një vendimarrje që është e kundralishme, e qartë, po themi. E përgatitur dhe si do veprojnë në rast. Nuk kemi raste hetime të tilla në Shqipëri, nuk kam dëgjuar të kenë një rast konkret. Nuk e di se në këtë rastin që jemi duke diskutuar si ndërthurin këto element, vendimarrje këshilli bashkiak me vendimarrjen individuale, por edhe këtu është diskutuar. Pra, përse s'ka përgjegjësi penale gjithë këshilli bashkiak. Për mua.